Me pranga në duar, Daud Elmazi u shoqërua nga qelit e burgut për në ambientet e gjukatës së posaçme. I dyshuari për atentatin ndaj Ines Hajrullah në Vlorë, dëshmoj me zditin e së hënës në procesin ndaj blenditetës, një prej të dyshuarve për ekzekutimin e ish policit, Santiago Malko. Spak ka dyshime se Elmazi ishte në kontakt me pjestarët e klanit kriminal të drituar nga Leonard Duka për të vëzhguar lëvizjet e Ervis Martinajt, që e kishin vënë në shenjestër për ta ekzekutuar. Por në pamundësi për ta gjetur Martinaj, Spak thot se klani Duka qëlloj për vdekje Malkon, të cilin e konsideronte si krahun e djathtë të tij. Përpara gjykatës së posaçme i paraburgosur Elmazi, që është nipi Armando Sulemanit, i njohur si Qipuri, pranoi njohjen me disa nga të pandehurit dhe kontakte që ka patur me ta para dhe pas vrasjes së ish policit. Ai foli për njohjen me të shumë kërkuarin Leonard Duka, i cili akuzohet se organizoi vrasjen e Santiago Malkos, ndërsa mohoi të kishte njohje me Fatmir Hysenin, i njohur si Doça, i cili dyshohet të jetë personi që qëlloi për vdekje ish policin. Megjithatë, në dëshminë e tij, paraburgosur Elmazi refuzon kategorikisht të jetë paguar nga krerët e grupit kriminal apo të ketë dhënë informacion në lidhje me lëvizjet apo kontaktet e të shumë përfolurit të botës së krimit Ervis Martinaj. Ai refuzoi gjithashtu të kishte dijeni edhe për shumën e parave që duket kishin vënë në dispozicion për çdo që jepte informacion për kundërshtarin e tyre. Pas rrëfimit të Daud Elmazi, seancat ndaj blenditetës pritet të vijojnë me marrjen e dëshmive të reja, ndërsa të akuzuarit e tjerë për ekzekutimin e Malkos do gjykohen në një proces të ndarë, ndonëse shumica e tyre janë në arati.